Tek loko kroko, si që thash qmimet janë më të lira në trek. Pra, kjese për ruajtje në qumshit, 320 denar. 25 copë me 320 denar. Kjo është një pajisje si termus që shërben, në të cilën e vendos një shishën edhe e mba në temperaturën e njëjtë si që keni vendosur. Shumë praktike. Kjo është një pajisje për të gjithë ju që keni vetura të reja dhe dëshëroni të mirë mbani, e vendosni tek sedilja e përparme, edhe fëmija as nuk e ndyen veturën, por edhe i keni gjërat të cilat e argëtoni. Për tek vetura, që fëmija s'të mos i bjerë djeli, një pajisje shumë praktike, e cila është një copë elegante, që mbron rrezet e diellit dhe fëmija pas në veturë është i qetë, nuk ju ankohet për diellin. Nëse bëni udhëtimet e gjata, këtë e vendosni tek rrypi i veturës dhe fëmiju flen qetë me këtë pajisje. Këtu janë dy pjatat hit që sigurisht i njihni. E para është që nuk lëviz edhe është në aksion, 1.090 denar, dhe e dyta është që nuk i bie ushqimi fëmijës, pavarësisht lëvizjeve që mund t'i bëj, ajo vetë mbyllet kur është për të rënë ushqimi, është shumë praktike, besoj se e njihni si pjatë. Qysh për mundë është për mnejt lak, mos u bo kishë së për mnja, dhe ndashti mas me e o nal, nal, nal vesh pak, qysh për mundë është për mnejt lak, o nal, nal, nal vesh pak, qysh për mundë është për mnejt lak. Qysh për mundë është për mnejt lak, mos u bo kishë së për mnja, dhe ndashti mas me e o nal, nal, nal vesh pak, qysh për mundë është për mnejt lak, o nal, nal, nal vesh pak, qysh për mundë është për mnejt lak.